Lajmi i hidhur është lajmi i hidhur. Fatmirësisht, vetëm një herë nuk ka pas fare terapie, një herë është vonuar. Nuk jam vetëm unë, ka shumë pacient që e marin, por që për ne është një shpëtim, sepse kjo terapie në nënkupton që unë mund të jetoj më shumë. Rrëth 10% çdo vit rritet numri i pacientëve për kancer. Ka një rritje, kjo të regon që kemi një mbjetes, një zgjatje të jetës të personave të cilët diagnostikohen me kancer. Arma kryesore që kemi për këtë smundje është zbulimi i hershëm. Gratë me qenë të vedishme që du të me nda 15 minuta nga koha e saj, me nda, për aty se këto 15 minuta nga njëherë mund jetë barabartë me jetën e tyre. Nuk është mirë me në ndollë gjëra tila, por është mirë që i ndajmë me të tjerët për me pasë sa është e rëndësishme jeta. Gjithë kush kujton që, kanceri edhe njeriu do të vdes. Nuk është ashtu, në qoftë se ti merë masa, me kohë,